të kjo këshilla që duhet ta marrësh telefonin më shpak. Po te ka i bloku aty çfarë ke që ke hapur atje? Ke shoh që ke patur shënime? Kam shkuar disa pyetje për ty. Për mua? Pyetje? Po për mua ka pyetje? Po, ti më ka. Oh, e pas kandar, o bobo. Bëhemi gati au lumë atë për gati. Tani e ndruan atë jam çik sikletu. Tani në kabinet sikletu duke. Atëre, po dëgjoj, pyetja e parë do të bësh ti. Okej. E bën kështu një pyetje risi, një pyetje me. Pyetja e parë që kam bërë unë është kush është personazhi më i rëndësishëm që ke intervistuar në karrierën tënde? Sa shumë që ka. Më i rëndësishmi. Atëre, po e them meqense kishte edhe 100 vjetorin e lindjes, ka qenë aktori Kadri Roshi. Ka dhe shumë të tjerë, mund të jenë dhe politikan, por nuk dua t'i përmend ata, dua të zgjedh një artist dhe është Kadri Roshi. Okej. A njeh Kadri Roshin, ke dëgjuar për të? Se flet mami im ndonjëherë. Super. Unë do isha të vështirë të përgjigjesh se nga bota e sportit që kemi intervistuar unë ka pafund, kështu që hajde të zgjedhësh një. Po me. Atëherë, pyetja e parë për ju. Kristin. Krist, a mendoni se një vajzë ose një djalë në moshën time mund të ketë një emision televiziv ku të ftohej edhe të rriturit në çdo moshë? Absolutisht që po, duke parë se si po ndryshojnë korat edhe formimin që keni ju, inteligjencën që keni ju, edukatën që keni ju, një program fëmijësh që ti mësonte me vlerat që duhen dhe jo me ato vlerat e rrjeteve sociale edhe të TikTokut, siç e tha edhe me, do të ishte gjëja më e bukur. Imagjino pastaj me kur të bëheshe sa unë edhe sa Ulona pastaj se çfarë ju do të ishe. Sa Ulona pastaj po, e mirë, okay. Mirë, them me eksperiencën Ulona, me eksperiencën, të kuptoj. Dakor, eci me ritëm se s'kemi shumë kohë. Atëre. Okej. Okay. Pyetja dy që kam bërë unë është, si duhet të jetë një VIP në Shqipëri për ju? Si duhet të jetë një VIP? Një VIP. VIP. Një VIP. Një VIP, në fakt si duhet jetë, mua vjen në mendje si është, në fakt se sa si duhet jetë, po që gjithsesi, që ti jesh personazh, se VIP do të thotë ti jesh një personazh i njohur, shumë i njohur dhe shumë i rëndësishëm. Atëre, për mendimin tim, duhet jenë ata persona, apo ata njerëz, të cilët japin një kontribut në fushën e tyre dhe janë të njohur dhe janë bërë VIP pikërisht për këtë arsye, pra sepse kanë dhënë një kontribut që i shërben shoqërisë, që më shërben mua, të shërben ty. Atëre do ta meritonin fjalën VIP. Po. Me i përmëshe shu do më gëshdoj tani më të me pyetja. Se pronarët e televizionit tuaj nuk kanë hapur emision për fëmijë? Oh, e dëgjuat pronarët e televizionit tonë, ja, me i ka një kërkes shumë. Me i duket po e largë e largë se do të vetë punsohet, është e zgjuar me i. Me i, unë nuk e ditë them të drejten, po më pëlqen kaq shumë kjo ideja që ke propozuar ti, sa që jam i bindur që edhe drejtuesi tanë po na dëgjojnë, kështu që do të ta japi një përgjigje shumë shpejt. Iris. Okej. Okay. Pyetja e tretë është, a mendon se duhet të ketë më shumë hapësira për fëmijë dhe kënde lorash pa pagesë në mënyrë që fëmijët mos të rrinë mbyllur në shtëpi me telefonin në dorë? Absolutisht po, sepse dua që edhe ju të shihoni siç e kemi shijuar dhe ne, që kemi patur kënde lorash, hapësira pafund, kemi bër lojra me mërtesa pastaj që ndoshta ju nuk i dini, po të filloj të kujtoj dhe unë. Patjetër që po. E meritoni dhe meritoni më shumë se sa kaq. Ne vijojmë tek pyetja e tretë. Krist, a jeti i lumtur dhe çfarë është lumturia për ju të rriturit? Sa pyetje bukur. Po Krist, sa më konqis të lutem. Këto pyetje jam i bindur që edhe një prezantuese e rritur nuk do t'i bënte kaq mirë menduar sa ne. Nuk i bëj fare bisht pyetjes. Unë jam shumë i lumtur me, sidomos tani që kam ardhur këtu edhe po bëj këtë emisionin e mëngjesit bashkë me Aulonën, kështu që atë që ke pasur ti dëshirë, që e ke tani dëshirë, e kam pasur edhe unë dëshirë pak më i vogël, por jam i lumtur sepse... Fa një sekundë, ke patur dëshirë më i vogël që të prezentoj me mua? Jo. Po, nuk e ditë. Po, ta them pastaj. Mos ti marrim, mos ti marrim kohën goca. E ti mezi na tonë galigjia. Lutur jo vetëm për profesionin, për sportin, un jam voleybollist, luaj për shumë vitesh voleybol, kështu që kam një shoqëri të mirë, familje të mrekullueshme, kështu që nuk kam asnjë arsye mos. E fundit tani Iris, sepse nuk kemi shumë kohë. Dhe Aulona, a të bën punën në televizion më të lumtur? Po, patjetër sepse është puna që kam zgjedhur vetë, puna që e bëj me shumë dëshirë, sa herë që zgjohem në mëngjes në orën 5 të mëngjesit, parësisht është po mos uhabit në orën 5 të mëngjesit për të ardhur në punë, vi me shumë qejf dhe them sa bukur një tjetër ditë më pret dhe jam e lumtur sepse punoj me njerëz që i dua. Tani mos fitoj risit e fundit, do ta bëjmë 4-4 me pyetjet, mos gaboj. Jo, pa e fundit pra, për po, pra, për me, patjetër me ndalojmë. Kjo është e lidhur me pyetjen e tretë që bëra. Si mendon kur të rritemi ne fëmijët, a do të jemi aq të lumtur sa kur ishim fëmijë? Nëse dëgjoni këshillat e mamas së Irisit që të mos fokusohemi
fokusoheni aq shumë te telefoni, te TikToku, te rrjetet sociale, po të keni fokusin aty te studimet, te shoqëria dhe këto, jo do jeni të lumtur, po do jeni shumë shumë të lumtur se sa që jam edhe unë edhe Aurora. Është sigurt, kjo është pak po e sigurt. Atëherë ta bëjmë si dy prezantuese të vërteta tani. Atëherë ne mbaruam me ju, do të shkëputemi për pak minuta publicitet. Ajo është kamera juaj dhe i thoni publikut mos të largohet sepse do të rikthehemi shumë shpejt. Kështu që shikoni aty te kamera e do të nxjerrni tani. Jo, më falni, mund të bëj një përshëndetje? Ok. Unë përshëndes mësuesen time të dashur dhe shokët e mi. Mirë, atëre, për ta mbyllur, aty ku jeni, aty jeni te kamera një atje. Bëjnë mbylljen si të doni. E kush do e bëj? Ju presim pas pak. Po. Bravo. Shihemi pas pak.